Unë jam Mallëngjin Bajrami, jam 18 vjeç dhe vi nga Gjilani. Mallëngjin, masa e më të bukur basket. Ale, sigurisht që njëherë ju, për Majlindën, nuk ke familjarë të ka ardhë vetëm? Jo, është kam familjen time. A jeni prap... Ah, okej. Okay. Po, së bashkë në gjithë. A këndon dhe ti, do me thënë? Po, a këndon këndaj. Ti të cili ke më shumë besim? Unë, të vajzë. Ti të vajza ke më shumë besim? Po. Okej, okay. Ju mami, ku keni më shumë besim? Të vajza. Ti bëj tifa për veten, Mallëngjim. Okej, okay. Kështu që... Okay. Mos mallëngjehemi të gjithë nga ky moment ku familja të bën hasha në sy të gjithë botës. Boj un tifo për ty, okay? Okay, shumë mirë ti. Emrin me dodën? Mallëngjim Bajrami. Mallëngjim Bajrami. Mallëngjim? Mallëngjim? Pse Mallëngjim? Që e kanë bërë në qërë fojë të dofi? E kina pakën me mu. Nuk më ki Mallëngju shumë të kënu, për shkak se je pak te për i kujdeshëm, po hinë në krejtë, e që hinë vesh me një komë. Në ka angë në tjetër, ki zo, ki vokal më nësh me kënu, edhe kena me bodi shka. Falënderit. Falënderit. Bravo, bravo, dhe vërë gjithë familja nga të fojës. Okay. Pas pak e ka radhën babi, që do vazhdojmë të rrimë këtu.